Qëndrimi në shtëpi mund të duket relaksues, por nëse kjo zgjatet më shumë, mund të bëhet stresuese me pasoja në mendjen dhe trupin ton. Në periudhën e pandemisë, filluam të ushtroheshim në ambientet e shtëpisë, e tashmë jo pak persona zgjedhin këtë lloj aktiviteti për një sër faktorësh lehtësues. Instruktori i palestrës Drini Hoxha tregon se interesi është në rritje. Mbas pandemisë ka shumë interes, njerëzit mundohen të bëjnë aktivitet fizik në shtëpi, mundohen të kursejnë kohë, edhe patjetër që edhe interesi është më shumë se më përpara. Është efektiv, se patjetër që mund të stërvitesh dhe në shtëpi, thjesht duhet të kesh kujdes pak me ushtrimet, nuk duhet të përdorësh ushtrime shumë të rënda. Po ku shëndron ndryshimi mes aktivitetit fizik në palestër dhe atij në shtëpi? Hoxha thekson se duhet të tregohemi të kujdesshëm për të mos u dëmtuar. Ndryshimi mund të qëndrojë te pajisjet, por aktiviteti fizik që rekomandoj unë është me peshën e trupit edhe me pesha sa më të lehta, që të shmangim dëmtimet. Edhe ushtrimet që rekomandoj më shumë janë ushtrimet e tokës, se me ushtrimet e tokës është probabiliteti më i vogël për të dëmtuar. Aktiviteti fizik në palestër ka benefitin që ke instruktorin, ke pajisjet, ke komoditetin e vendit hapësirës. Kurse në shtëpi, gjitha këto janë më të limituara ose pa mundura. Motivimi, veçanërisht për dembelat, është një çelës suksesi për të kryer aktivitet fizik, por a është e mundur të gjejmë motivimin brenda shtëpisë? Pa tjetër, mund të motivohesh, motivohesh duke ndjekur një klas online, që mund të kesh një personal trainer online, që të rekomandon ushtrimet, programet, edhe të jep rezultate, edhe ti tregon rezultate. Në momenti që ti shikon rezultate para, aty fillon dhe motivimi më i madh. Mos kryerja e aktivitetit fizik, qoftë edhe ecje, shkakton dobësim të muskujve, prandaj është e rëndësishme të ushtroheni qoftë edhe në ambientet tuaja të shtëpisë. Hoxha thotë se brenda 2 javësh mund të shikojmë rezultatet e para për trupin e ëndrave. Aerobia është e rëndësishme për metabolizmin, rrit metabolizmin tretës, qarkullimin e gjakut, ul stresin, depresionin, normalizon komplet proceset që bën organizmi. Po, janë programe intensive, gjithmonë në supersete, pra ndalimi është shumë i vogël. Koha e punës është gjithmonë më e madhe. Programet me 5 seanca, do me thënë një javë gjysmë, 2 javë, shikon rezultate. Rezultatet e para që vinë për 5 seanca janë bel, bark, vithe. Është e nevojshme që aktiviteti fizik të shoqërohet me një regjim ushqimor të shëndetshëm. Sipas studimeve, deri në 80% e sëmundjeve të zemrës mund të parandalohen duke ndryshuar stilin e jetës, duke rritur aktivitetin fizik dhe duke ushqyer shëndetshëm. Ushqimi është shumë i rëndësishëm në aktivitetin fizik. Unë jam pro regjimit ushqimor, jo dietave, se dietat gjithmonë përfundojnë në një çrregullim të organizmit. Trupi ka nevojë për gjitha ushqimet, për gjitha vitaminat. Duhet gjitha na pak, duhet të ajmë në orare sa më shpesh, çdo 2-3 orë, edhe në sasira të vogla. Të keni një barg të shesht nuk është një objektiv që mund të arrihet brenda një nate, por gjithashtu nuk është asnjë gjë e pamundur. Por instruktori nënvizon se duhet një alternim ushtrimesh për të mos shtuar muskuj të padëshiruar. Kjo evitohet duke bërë një program shumë të kujdesshëm, duke moderuar peshat. Edhe pa tjetër ka të thotë shumë programi, që programi ndjek, nëse bën për shembull gjithë kohës për këmbët, pa tjetër do kesh një shtim të madh muskular në atë zonë. Mirë është të bësh gjithë trupin, që mos kesh dhe probleme me posturën. Sa më shumë pesha të shtojmë, aq më shumë masë muskulare marim. Te programet që ndjek unë ndjek një peshë standarde dhe nuk i shtoj ato. Nëse ju filloni stërvitjen, merrni kontrollin e dietës tuaj ushqimore, reduktoni alkolin dhe forconi vullnetin, kështu do të keni më shumë vetbesim. Hoxha jep disa këshilla efektive se si të arrim të kemi një trup të bukur brenda pak javësh. Ushtrimet më efikase janë edhe ushtrimet e kardios, që do me thënë që je duke ose vrapuar ose duke bërë, po edhe me pesha. Këto duhet ndërthurur, se edhe kardio bënë mirë, po edhe peshat bënë mirë, se gjatë kohës që shtohet masa muskulare, trupi argjon më shumë kalori dhe energji. Për një trup të bukur, duhet të praktikojmë dhe disa ushtrime, si për posturën, për qëndrimin, për linjat.
duhet të jetë diçka ndërthurur. Tashmë mund të ndjekim disa ushtrime efikase për të arritur rezultatet e dëshiruara edhe nga ambientet e shtëpisë.